në Burgator, cili këtu fundjav kalendarin artistik të shfaqeve të teatrit kombëtar eksperimental për këtë sezon të ri, duke sjell premierën e saj brenda në teatr pas një mungese prej afro 18 muajsh. Si pjesë e triologjisë ata që mbijetuan, edhe kjo vepër trajton një temë të marrë nga periudha e komunizmit, si për të hedhur në diskutim idenë që e keqja e atij sistemi nuk fillon dhe mbaron me emrin e diktatorit. Kjo dramë e cila përmban një ngarkesë të madhe emocionale vendoset mbi supet e tre aktorëve, Xhevat Limani, Alfred Trebicka dhe Rozi Kostani. Regjizori dhe dramaturgu Arman Bora, përmes realizimit të kësaj shfaqje, përpiqet të sjellë idenë që një sistem i keq krijon mundësinë e abuzimit dhe shpërfaqjen e komplekseve njerëzore. Historia zhvillohet në periudhën pas rrëzimit të sistemit komunist, ku në përpjekje për të qetësuar plagë dhe dyshime të vjetra, një ish hetues vihet përballë ish viktimës së tij. Askush deri sot nuk ka kërkuar falje, që të falësh ti, duhet të jetë dikush që kërkoj falje. Domino në Burgator është një histori që mban të lidhur mes xhelozisë, tradhëtisë, urrëties, faljes dhe hakmarrjes, fatin e këtyre tre personazheve. Për të gjithë ata që e kanë humbur shfaqjen këtë fundjavë, premierën e saj do keni mundësi ta ndiqni edhe fundjavën e ardhshme në sallën e teatrit eksperimental. Jo, akoma, ja tani.